Ti vetë sa fëmijë ke? Unë kam katër. I ke këtu? I, i kanë kanë ikë jashtë. I Të kam gjithë? i kam mërtuar. Të gjithë kanë ikë jashtë. Po ç'të bëjnë tu më do rrimë mu çunë ja? Ç'të bëj çu tu s'po jetoj s'po jetoj unë. Dy pleh jam unë. Jetohet me 100 mijë lekë. Aq marr? 100. 100 mijë 100 lekë. lekë marr unë. He. 90 mijë lekë marr gruaja. 200 mijë lekë nuk i plotësoj. Dy dy. Po sa sa t'u rrit pensioni? Po ça u rrit pensioni më bu pse rriti gjaja. E, ajo ka qenë mijë Po lekë. ajo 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 që vetëm sa sa mu tall me me Po popullin. tamam për ta marrë vesh sa u rrit. Po i 4000 lekë po çon 4000 lekë. Që më rrit mu. 4000 lekë a, nuk plotësoj i paketën, nuk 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 pi kafe. Son do dal do do pi kafe drejt jam. 4000 lekë. Ilaçe merr? Ha. Ilaçet janë të Marr unë ila- ilaçet janë kryesore. Unë nuk haj bukë pa ilaçe. Burrë gru. Na jemi ilaçe me diabet e këtë lloj lloj Sa të shkojnë ilaçe? Mosha, Sa të shkojnë? a di sa shkojnë ata? Ti do shqip fare. Shqip. Ata ata Prandaj shkojnë, kemi folë ata në shkojnë, troç. ata shkojnë 90000 lekë sa marrën pensionin. Edhe unë Pra, tash njëri pension unë ikën. ikën në pension, edhe unë do haj naje në me Ai ti bëj do unë se ka fëmijë, po unë që s'kam fëmijë 81 vjeç.